Këtë bushati, pra ky ishte dëshmitari që ka thirrur policia dhe e ka mbajtur aty për orë të tëra për të dëshmuar. A ju duk një dëshmitar normal? Kur e dëgjon? Nuk që normal, po jo për, për fajta ati ditë ziut, po për fajta Euronewsit, se unë sa rita të gjoja si gjë. Ok, pa kemi dëgjuar për gjatë gjithë ditës. Unë se kam dëgjuar, kështu që se komentoj dot. Tani, por, thelbi pytjes është i njëti. Thelbi pytjes është që a duhet nëse, se dhe unë besoj që prokuroria do nxjerrë dhe policia një dosje me provë. A duhet t'i besoj unë këtyre dhe t'i marrë për të mirë qëna? Një polici, si ajo e Ardi Veliut, e cili doli burri me kapele në kokë, i tha gjithë shqiptarve aty s'kishte materiale zgjedhore dhe nuk po bleheshin vota. Ndërkohë që u provua që po bleheshin vota. Pra, ne jemi në një pikë kur shteti demokratik bie, fjala e institucioneve nuk ka më besueshmëri. Këta janë nga ata që të fusin pakon e kokainës të makinë dhe nesër ta fotografojnë dhe të fusin burg dhe me atë. Prandaj unë ngjarjen e lidh jo me fotot që do shikoj nesër, se besoj do shikojmë, por me lidhjen korelative që ndodh tashmë prej muajsh dhe është bërë zakon të Shan Edi Rama në asamblet PS-s apo ke studio e Fevziut dhe turren bashibozuk të policive dhe prokurorive dhe të arrestojnë. Ky është problemi dhe o, po doni flasim për faktet, por faktet s'kemi asgjë deri tani. Ndërkohë kemi një gjë që është e pakundërshtueshme. Gjua raciste e kryeministrit tim për një muaj me radhë kundër Fred Belerit, ose ka ndodhur se ne drejtohemi nga një çmendur, ose ndodhemi në kushtet kur ky kryeministër po ushqen popullin me delir për të gjetur kamikaz si ata policë që i vun pranga dhe ai prokuror që pranoi të firmosi arrestimin, i cili është pa dyshim politik. A është burri mirë Fred Beleri? Mua më duket jo, po kjo është fare parëndësishme për zbatim në ligjit. Pra, ne këtu kemi dhe Fred Beleri është minoritar, por është një kosisht dhe përfajsusi një force që prej 3 muajsh i kanë hequr vullën, i kanë hequr komisionerët, i kanë hequr numërusit dhe ne këtë që ndodhë sot, që ndodhë për herë të parë këto 32 vite në Shqipëri, që të hynë prangat në garë elektorale, duhet të shojmë dhe në kontekstin e një persekutimi sistematik të opozitës. Dhe në qovë se nuk i mbledhim gjitha këto bashk, nuk mund të japim atyre që na dëgjojnë pasqyrën e vërtet të këti krimi politik.